Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Parisi është një koçir i liderëve të shumë të botëror në kuadrë të samitit të paqës. Kryeministri Kurti në ditën e dytë të forumit të paqës do të marë pjesë në panelin e diskutimit me temën krimi i paqës dhe ndërtimi i një bote më të sigurt. Në samit është paralajmëruar se do të marë pjesë edhe James O'Brien, dimë sekretar për çështjet evropiane dhe euroaziatike. Sipas një komunikate të Departamentit Amerikan të Shtetit, O'Brien do të takohet me kryeministrin Kurti dhe disa lider të tjerë të Ballkanit Perëndimor. Në marginat të forumit, kryeministri takoi kryetarin e presidencës së Bosnjës dhe Hercegovinës, Željko Komšić, dhe antarin e presidencës së Bosnjës dhe Hercegovinës, Denis Beqirović. Ata diskutuan për zbatimin e marrëveshjes së Berlinit për lëvizje të lirë në Ballkan me letër njoftime të nënshkruar në nëntor të vitit të kaluar, e cila ende nuk është ratifikuar nga Bosnja dhe Hercegovina. Ambasadori Amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier edhe një herë ka deklaruar se ka një urgjencë të madhe në Bashkimin Evropian që të formohet Asociacioni i Komunave me Shumicë Sërbe në Kosovë. Diplomati Amerikan në një intervistë për Atlantic Council potencoi se draft statuti i BE-s përmbush pritjet e SBA-s se nuk është krahin autonome brenda Kosovës dhe se është plotësisht në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Në komunat veriore të Kosovës ka qëndruar kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi. Krasniqi takoi kryetarët e Zveçanit dhe Zubin Potokut, të cilëve u premtoi për krahje, ndërkohë i bëri thirrje qeverisë që të mos i diskriminojë këto dy komuna të udhëhequra nga PDK-ja. Ish kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka deklaruar se beson që partitë opozitare kanë parë draftin e statutit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Sërbe të propozuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ish kreu i LDK-s u shprej bindur se nën kryetari kësaj partie Lutfi Aziri e ka parë draftin sikurse të gjithë krerët e opozitës që ishin në takim, duke shtuar se përfaqësuesi i BE-s nuk ka pasur arsye që dikujt t'ia prezantoj dokumentin e dikujt jo. Ndaj kësaj deklarate ka reaguar vetë nën kryetari LDK-s Aziri, i cili ka thënë se çdo lloj dokumenti dhe çdo lloj procesi që ka ndodhur në Kosovë e di dhe e përcjell. Në Helsinki të Finlandës, ju dha lajmtimira e fundit ish presidentit Martti Ahtisaari. Në këtë ceremoni mori pjesë edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani dhe ish presidenti Fatmir Sejdiu. Në funeralin shtetror morën pjesë më shumë se 800 të ftuar, krerë e përfaqësues të shteteve. Ahtisaari pati një angazhim të madh në Kosovë për paqen, ku edhe bëri dokumentin që mban emrin e tij, pakoja e Ahtisaarit e vitit. Sërish janë gjetur mbetje mortore, këtë herë në Tuzuz të Prizrenit. Eshtrat janë dërguar për ekzaminim në Institutin e Mjekësisë Ligjore. E nga Komisioni Qeveritar për të pagjeturit, Kushtrim Gara, tha se gërmime po kryhen në tri lokacione në varrezat e Prizrenit. Në Kosovë ende rezultojnë mbi 1600 persona të zhdukur gjatë luftës. Kullat e jasharëve që bën kthesën e madhe historike dhe pas 23 vjetësh vazhdojnë të jenë të dëmtuara, shumë e të parinovuara asnjëherë, megjithatë vazhdojnë të qëndrojnë si letër njoftim i luftës për liri. Vizitorët shprehen të zhgënjur me mos rinovimin e këtij kompleksi, por nga Ministria e Kulturës thonë se tashmë është ngritur komisioni vlerësues për të shqyrtuar propozimet që kanë ardhur nga tri studio projektuese prestigjioze evropiane për projektin përfundimtar për kompleksin Memorial Adem Jashari, prej 450 hektarësh. Është vendi ku ndryshoja rrjedha e historisë së Republikës. Si vendi më i vizituar nga të gjitha territoret mbarshqiptare, kullat e jasharajve në prekaz nga ajo që duket nuk mund të qëndrojnë edhe gjatë në këmbë. Rrëth 15 milion persona nga gjithë bota që nga përfundimi i luftës e deri më tani kanë vizituar kompleksin Memorial Adem Jashari në prekaz. Në mesin e tyre dhe kullat e rezistencës në cilën u flijua një familje tërë për ndryshimin e historisë e Kosovës. Me gjitha të dy dekada pas luftës, kullat e jasharajve nuk janë në gjendjen më të mirë të mundshme. Muret të dëmtuara që në vete bartin themelet e shtetit e Kosovës rrezikojnë të shëmbën e historia e lirisë të zhduket. Ky vend historik në shien borë mirë pret vizitor, të tilë ishin edhe një grup që kishin ardhur nga Preshevë. Madje njëri prej tyre kishte qenë në shtator të 99-s dhe që nga jo ku mos kishte ardhur këtu.
por dalimi që pa pas 24 vjetësh në kullat e jasharajve e mërziti fort. Po vrej shumë keq edhe po m'vjen që është një shkatrim i madh i kësaj ndërtese, këtij memorialit, i cili nuk kush dasht me ndohë kjo meselë, u dasht më rujt kjo trashëgimi e luftës. Edhe të tjerë vizitorë thonë se gjendja këtyre ndërtesave të lirisë duhet të rregullohet sa më parë. Është mëkat lihet kështu që mos ndërtohet, ose mos rinovohet, ose mos konservohet. Se kjo është dëshmi e të kaluarës. Do të ta harrojmë kaluarën, nuk mund ta mendojmë as të ardhmen. Megjithatë ka shpresë se kullat e jasharajve do të vazhdojnë të qëndrojnë në themelet e tyre shumë gjatë. Kjo pasi Ministria e Kulturës ka njoftuar se tashmë është ngritur juria vlerësuese për t'i shqyrtuar propozimet që kanë ardhur nga tri studio projektuese prestigjioze evropiane për projektin përfundimtar për kompleksin Memoriala Adem Jashari prej 450 hektarësh. Shpresoj shumë që shumë shpejt do ta kemi edhe të paktën projektin ideor, sepse aty është aplikuar me projekte ideore, që ta kemi një vizualizim se si do duken edhe kullat rezistencës pas konservimit, por edhe pjesët tjera në kuadrë të kompleksit memorial. Si pas qekut, e gjithë procedura do të menagjohet nga Komitetin Ndërministror për Kompleksin Memorial Adem Jashari në Prekaz, të cilit i prin Kryeministri Kurti. Të ndëruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.